Kjo parcel me qershi është e vetmja në qargun e Kuksit që ka mbetur e trashëguar nga sistemi i ish ndërmarrjeve bujqësore para viteve 90 dhe është ruajtur me mjaft mund nga Selami, njëri prej fermerve që zgjodhi të ruajë këtë pasuri në kohën kur të tjerët i vunë sëpatën parcelave me qindra mijëra fidan të tillë në Kukës. Në këto pemë të qershive nuk u vu sëpata dhe duhet të jetë vetmja parcela autoktone deri në vitet 90. Në Kukës ishin qindra hektarë të tillë, por asgjë nuk u kursye. Selam Cena zgjodhi ta mbronte pjesën e tij nga shkatërrimi. Prej vitesh, ai këtu siguron ekonominë për familjen. Po për periudhën që kam kalu, ka qenë menaxhimi shumë, ka qenë i vështirë. Sepse ishte një motë e keqe pak për të shkatërruar sistemin e kaluam, për të prishë edhe gjithçka. Kjo qershi ka shumë pak gjasa të gjendet kund tjetër. Nuk kanë pesticide dhe lënë të huaja. Selami thotë se e përdor spërkatje një herë në 3 apo në 5 vjet, ndaj cilësia e bën atë ndër më të kërkuaret, por Cena nuk shkon në treg. Me emrin e krijuar blerësit vin këtu në plantacion. Po vin e blen këtu sepse janë cilësia që flet, vin e morën mbas cilësisë. Tregu ka pjesën e vet, po kjo është bio. 2-3 vjetë, në 5 vjetë, bëj spërkaqe, se ka të nevojshme për të bërë spërkaqe përhershme. Për Selam Cenën nuk ka qenë lehtë. Menaxhimi një parcele të tillë ka kosto, por sot ai ka sukses dhe gjatë sezonit punson 10 punëtorë. Të ditë të vjeles kemi punëtorë, 50 punëtorë, si mas vjeles. Tregon se rigjenerimin e parcelës e bën me metoda tradicionale të kultivimit, duke ruajtur e shartuar fidan të rinë me qershit mëmë. Edhe kjo është autoktone, kjo quhet mezhdravë. Agronomët e bajnë vesh mezhdravës në qarë, kjo i trashëgon gjitha cilësit e mamës. Këtë bëndë shartimi i kësaj, i trashëgon gjitha cilësit e pjesës qershis tjetër që është në prodhim. Kjo lloj qershie ka një gjatësi të paktën 60 vite në prodhim. E më e pakta e këtij prodhimi shkon 100 deri në 150 kg për rrënjë. Pra secili fidan qershie ka 45 vite. Po 45 vite. Pra është kultivar natyral dhe jo kultivar me agronomi. Sistemit kaluam. Qershit nuk mungojnë në verilindje, por ajo çfarë prodhohet nga plantacioni i Cenës nuk ka konkurrencë. Shitjet janë të garantuara.